tik tak. Përshëndetje nga unë Mandri Shtullës. Kjo është intervista ime 60 sekonda për Prive. A tu tërë që s'ke me gjithë dashurin kur? Asi. A tu tërë se kanë me qeshë si këngëtare? Së pësaj. A tu tërë se në për ketë jetën ki me me të këndu vetëm në koncerte? Po. A tu tërë shmu plak? Po. A tu tërë shkur me ndonë për biografin të ndë? A dhe po dhe jo. Një virtyt ose një vend që nuk ishe dashtë me pas? Zdi. A tu tërë se të harroj njerëzit? Besaj. Një kritike keqe që të kesh knaq. Pse jo? Një kompliment që nuk ishe dash në marrë. Çdo njeri dëshiron. Hera e fundit që zemrat kanë dalë së rrahuri për kënd ka qenë. Sekret. Çka të bën përshtypje kur del në televizion? Asgjë. Në emër të dashurisë, a je në gjendje për mu verë si Adelina Ismailje? Ku? Në emër të dashurisë, a je në gjendje mi shtu 25 kg? Po. Thë që e ke gjetë dashurin, a e ke të rathu të dashurën?